partitë politike këtë fundjavë promovojnë kandidatët për deputet. Listat e reja përbëhen nga emrat të vjetër. Arestohet në Kosovë një shtetas i Maqedonisë së Veriut, tentoi të shpëndante 96.000 dollar të falsifikuara. Rreth 50% prodhimi i frutave dhe perimeve, rritet prodhimi i pulave dhe dhive. Ministria e Punëve të Mbrendshme ka nisur hetimin ndaj 7 klubeve të futbollit që janë përfshirë në trukime të ndeshjeve. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Të gjitha partitë politike dhe ato të bllokut shqiptar dhe ato të bllokut maqedonas këtë fundjavë i promovojnë kandidatët e tyre për deputet. Sipas afateve, listat e kandidatëve duhet të dorëzohen në KSZ deri më 2 prill. Këtë fundjavë të gjitha partitë më të mëdha të Maqedonisë së Veriut do t'i promovojnë listat e tyre të kandidatëve për deputet. Gjatë ditës së sotme, VMRO, DPMN dhe Koalicioni Maqedonia Juaj promovuan kandidatët e tyre për deputet, ku siç njoftuan do të marrin pjesë në të gjitha njësisë zgjedhore në vend. Ndërsa sipas njoftimeve, LSDM do të promovojë listat për deputet të Koalicionit për Ardhmërinë Evropiane të Dielën. Promovimin për kandidatët për deputet pritet që këtë fundjavë të bëjnë edhe partitë shqiptare, sikurse e Fronti Evropian i udhëhequr nga BDI dhe Koalicioni Vlen i opozitës shqiptare. Ndërkaq, partia Znam dhe partia Levica garojnë të pavarura në zgjedhje. Pjesëmarrësit në zgjedhje duhet i dorëzojnë listat e kandidatëve për deputet në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve deri më 2 prill. Zgjedhjet parlamentare janë caktuar për 8 maj, ndërsa javën e ardhshme më 4 prill fillon fushata zgjedhore për zgjedhjet presidenciale, për të cilat raundi i parë do të votohet më 24 prill. Gjatë promovimit të kandidatëve për deputet, kreu i VMRO-s Hristian Mickovski nuk ka lënë pa akuzuar LSDM-n. Sipas tij, LSDM është totalisht pa ide, pa plan dhe pa program. Mickovski theksoi se çdo i treti qytetar është i varfër, ndërsa ne kemi pagat dhe pensionet më të ulta në Evropë. VMRO DPMN ka promovuar kandidatët për deputet, ku nuk kanë munguar akuzat ndaj LSDM-s. Motoja fushatës së VMRO-s dhe koalicionit do të jetë Maqedonia sërish e jotja. Kreu i partisë Hristian Mickovski tha se Maqedonia është e vendi më i varfër në Evropë dhe me inflacion më të lartë, ndërsa shkaki kësaj varfërie, sipas tij, është LSDM-ja dhe politikat e saja. LSDM është totalisht pa ide, nuk kanë as plan e as program. Së paku 8 vite më parë kishin një broshur të quajtur për jetën në Maqedoni, të cilën e pam si përfundoi edhe në çfarë u kthye, por tani nuk e kanë as atë. Ata nuk kanë asnjë koncept dhe shkojnë në zgjedhje me një lloj liste dëshirash të shkruar në një copë letër, pa një plan dhe program serioz. Dhe realisht nuk e kam ndërmend këtë fushat për të marrë me ngacmimet dhe shpifjet e tyre negative që kanë 6 vite që më bëjnë mua dhe familje sime. Mickovski theksoi se çdo i treti qytetar është i varfër, ndërsa ne kemi paga dhe pensionet më të ulta në Evropë në 6 vitet e fundit. Sipas Mickovskit, Maqedonia po zhytet në korrupsion, fakt ky që konstatohet nga raportet e KS, Departamentit të Shtetit, biznesmenëve gjerman dhe përfaqësuesve të huaj. Mickovski gjatë fjalimit të tij tha se VMRO DPMN është në prag të fitores së madhe dhe se kjo fitore varet nga secili njeri. LSDM ka akuzuar se lista e deputetëve të VMRO DPMN-s është listë për bllokime dhe për izolim të vendit. ZDN-si i partisë Darko Kaeski tha se me njerëzit e njëjtë në lista zgjedhore, Pallati i Bardhë konfirmon se me VMRO DPMN nuk mund të ketë vetëm kthim brapa. Pas promovimit të kandidatëve për deputet nga VMRO DPMN-ja, i më njerëzshëm ka qenë reagimi i LSDM-s. Zëdhënësi kësaj partie Darko Kaevski tha se lista e deputeteve të VMRO DPMN-s është listë për bllokime dhe për izolimin e vendit. Ai ka theksuar se në këtë listë janë njerëzit e njëjtë që kanë bllokuar kuvendin dhe rrugën evropiane të vendit. 80%
Mbi 80% janë të njëjtët deputet. Qytetarët ishin dëshmitar të blokimeve, zvarritjeve. Në kohë krizash, blokuan ndihmën për qytetarët dhe kompanitë. Ishin kundër pagës minimale dhe kundër rritjes së pagave. Ishin edhe janë kundër antarësimit në BE, me njerëzit e njëjtë në listat zgjedhore. Pallati i Bardhë konfirmon se me VMRO DPMNE-n mund të ketë vetëm kthim prapa. Nuk ka ndryshime dhe nuk mund të sjellin ndryshime. Qytetarët në zgjedhjet e ardhshme të zgjedhin mes shpresës dhe të ardhmës evropiane me LSDM-n dhe kthim prapa për 10 vite në izolimin me DPMNE-n. Akuza dhe kundër akuza nuk ka munguar as tek Partia Shqiptare. Nga partitë opozitare të bashkuara në Vlenë, deklaroi se BDI dëshiron të shkaktoj krizë pas raundit të parë të zgjedhjeve presidenciale, ndërsa nga BDI ata pretendime të opozitës i quajnë shpifje dhe copy-paste të VMRO DPMNE-s dhe Kristian Miskoskit. Ndërkaq, Bartës Lise në zonën numër 1 nga VMRO DPMNE do të jetë i lideri kësaj partije Kristian Miskoski, në zonën numër 2 nën kryetari Vlado Miselovski, në zonën numër 3 do të garoj Dragan Kovacki, Aleksandar Nikolovski në zonën numër 4, Gjergjia Sajkovski në zonën numër 5 dhe Dafina Stojanovska në zonën numër 6. Ministri i punëve të jashtme të Hungarisë Peter Szijjártó, vendi të cilit është kryesues i jashtëm i Bashkimit Evropian, njofton se gjatë kryesimit një nga çështjet që do të trajtohen do të jetë procesi i zgjerimit. Kryesimi duhet të vendosë synime reale për 6 muaj të ardhshëm. Kryesimi ka mundësi të vendosë në rend ditë disa çështje dhe të shpejtojë pak disa dosje dhe të shtyjë përpara. Kryesimi mund ta bëjë këtë. Ne do të përqendrohemi në shumë në përpjekjet tona në procesin e zgjerimit dhe do të shtyjmë ato dosje një nga një. Mendoj se është turp që bisedimet reale të inkuadrimit nuk kanë filluar ende me Maqedoninë e Veriut, por edhe me Shqipërinë. Ne e dim se Mali i Zi nuk mund ta mbyll asnjë kapitull deri më tani, tha Szijjártó. Për vendet antare që thonë se fokusi duhet të jetë fillimisht te reformat e mbrendshme dhe më pas të jenë gati për zgjerim, Szijjártó u shpreh se kjo është shumë hipokrite dhe se vendet skeptike apo ato që janë kundër zgjerimit nuk flasin kur hapur dhe drejt për drejt. Ai thotë se nuk ka dyshim se procesi i zgjerimit është ndalur dhe se si vend kryesues do të bëjnë çmos që të hapen konferenca ndërqeveritare, klaster dhe kapituj të rinj. Lidhur me kërkesën për ekstradimin e ish kryeministrit Nikola Gruevski, Szijjártó thotë se është vendimi gjykatës dhe se Gruevski nuk ka asnjë privilegj. Policia e Kosovës ka arrestuar një shtetas të Maqedonisë së Veriut pasi janë gjetur dhe sekuestruar 96.000 dollar të falsifikuar. I dyshuari 100 dollar të falsifikuar e ishte për 40 euro. Policia e Kosovës ka arrestuar një shtetës të Maqedonisë së Veriut pasi janë gjetur dhe sekuestruar 96.000 dollar amerikan që dyshon të jenë të falsifikuara. Operacioni që zhvilluar të premten, rreth orës 23, i dyshuar është arrestuar në flagrancë nga hetuesit polisor gjatë tentimit të tij për të vënë në qarkullim një sasi të madhe të dollarëve amerikan që dyshohet se janë të falsifikuara. I dyshuari, 100 dollar të falsifikuara, i shiste për 40 euro. Drejtoria për hetimin e krimeve ekonomike dhe korrupsionit, përkatësisht sektori për hetimin e krimeve ekonomike, më 29 mars 2024 në orët e mbrëmjes, në bashkëpunim me institucionet e tjera të sigurisë, ka realizuar me sukses plani operativ për parandalimin e futjes në Republikën e Kosovës të parave të falsifikuara. Pas një pune operative hetimore, rreth orës 23, është zhvilluar një operacion policor në Hante Elezit. Nga policia Kosovës sqarojnë se paraprakisht ishin siguruar informata konkrete se personi dyshuar ID, viti i lindjes 1970, shtetës i Maqedonisë së Veriut, është duke futur në Kosovë para të falsifikuara, konkretisht dollar amerikan. Gjatë realizimit të operacionit policor, janë konfiskuar 960 copë kartë monedha nga 100 dollar, në total 96.000 dollar amerikan, një automjet i përdorur në rast nga i dyshuari dhe një telefon celular. Drejtoria për hetimin e krimeve ekonomike dhe korrupsionit është pjesë operacionin ndërkombëtar të udhëhequr nga Europoli për luftimin e dukurisë së prodhimit dhe shpërndarjes së parave të falsifikuara. Të gjitha veprimet hetimore janë ndërmarrë në koordinim me prokurorin nga Prokuroria Speciale e Kosovës. I dyshuari është intervistuar në prezencën e avokatit mbrojtës, të caktuar sipas detyrës zyrtare. Me akt të vendim të prokurorit, të dyshuarit janë caktuar 48 orë para burgim.
Të vënat e entit shtetror të statistikave tregojnë se gjatë vitit 2023 ka një rënje drastike për rreth 50% të prodhimit të mollave, dardhave dhe pjeshkëve. Sa i përket kafshëve dhe shpezave, në Republikën e Maqedonisë së Veriut, enti sqaron se ka rënje të numrit të deleve dhe gjedhëve, ndërsa rritje ka tek numri i dhive dhe shpendëve. Prodhimi i frutave, lule diele, domateve dhe trangujve ka shënuar ule në Maqedoninë e Veriut, kështu njoftë nga enti shtetror i statistikave. Siç informojnë nga atje, në vitin 2023 janë regjistruar 514.375 hektar tokë, rënje zhvarretur të pemtaria për 2.5% dhe vreshtat për 4.6%, ndërsa rritje prodhimit është shënuar te orizi për 5.4% dhe te specie për 4.1%. Një ulje ndjeshme e prodhimit të frutave është vërejtur te molla me 51.2%, darda me 41.2%, kumbulla me 26.1% dhe pjeshkët me 50%. Ndër kulturat e tjera, rënja më e madhe është vërejtur te lule dielli me 39.5%, domatet me 23%, kastravecat me 34.3% dhe misri foragjere me 31.7%. Ndërkaq, sa i përket kafshëve dhe shpezeve, në RMV enti sqaron se ka rënje të numrit të deleve dhe gjedhëve, ndërsa rritje ka tek numri i dhive dhe shpendeve. Në vitin 2023, numri i përgjithshëm i gjedhëve është ulur me 9.7%, ndërsa numri i deleve ka shënuar gjithashtu rënje prej 9.2%. Rritje ka tek numri i dhive me 6.7% dhe i shpendeve me 11.8%. Si pas entit shtetëror të statistikave, rënje numrit të gjedhët është e vërejtur të njësit bujësore individuale, ndërsa rritje është e vërejtur të kë subjektet afariste, ndërmarit bujësore dhe kooperativat bujësore. Kompania Podravka ka informuar se ka tërhequr nga tregu produktin Vageta Maestro, një kripdeti me kokra të mëdha në paketim prej 100 gram. Arsyeja e tërheqjes është për shkak të pranisë së mundshme të copave të trupit të huaj që posedon ky produkt. Produktet e Podravkas janë tërhequr me datat e skadencës prej muajit prill deri në muajin nëntor të vitit 2024, prej muajit shkurt deri në muajin shtator të vitit 2025 dhe në janar të vitit 2026. Kompania gjithashtu bëri thirrje konsumatorëve që mund t'i posedojnë produktet në fjalë që të kontaktojnë me ata. Ndërkohë, disa javë më parë, tërheqje të produkteve ka bërë edhe Agjencia për Ushqim dhe Veterinari, e cila bëri të ditur se 37 gram çokoladë Milka Oreo po tërhiqet nga dyqanet për shkak të pranisë të copave të plastikës. Meteorologët paralajmërojnë se gjatë kësaj fundjave temperaturat do të arrijnë deri në 30 gradë Celsius, temperaturë këto që janë prej 10 deri në 15 gradë më të larta se normale të kësaj periudhe të vitit. Të dielën bashkë me rrymat e nxehta të ajrit pritet të arrijë edhe rrëra dhe pluhuri i Saharës. Meteorologët paralajmërojnë se gjatë kësaj fundjave në ndikimin e masës së ngrohtë ajrore të paralajmëruar me origjinë nga Afrika, moti në Maqedoninë e Veriut do të jetë me diell dhe jashtëzakonisht i ngrohtë për këtë periudhë të vitit, si dhe me temperatura të ajrit veror. Nga Drejtoria për punë hidrometeorologjike informojnë se temperatura do të arrijë deri në 30 gradë. Meteorologët thonë se temperatura ditore në këtë periudhë janë nga 10 deri në 15 gradë më të larta nga ato normale dhe shumë më rallë ndodhë që në fund të marsit, vendi të kaplohet nga vala e të nxehtit. Temperaturat të do të rritë në intervalin prej 23 deri në 28 gradë, ndërsa në zonat më të ngrohta qendrore dhe juglindore, temperaturat mund të arrijnë deri në 30 gradë Celsius. Në Shkup dhe rrethin do të kemi mot të vërtet veror. Të dielën për shkak të rrymave të theksuara ajrore në jug dhe jug perëndim do të arrijnë rrete pluhurit dhe rërës nga Saharaja. Për këtë shkak atmosfera do të jetë turbullt dhe gjithë kjo do të shoqërohet me erë të ngrohtë. Ndërkaq që nga fillimi i javës së ardhshme moti në orët e para të mëngjesit në pjesën veriperëndimore do të ketë kushte për rreshje shiu, ndërsa gjatë ditës do të jetë me diell. Mbrëmjen mes të shtunës dhe të dielës do të bëhet kalimi nga ora dimrore në atë verore. Ky ndryshim i orës ndodh në orën 2 të mëngjesit të së dielës së fundit të muajit mars, ku akrepat zhvendosen dhe ora shënon 3.
Ndryshimi i orës në Evropë u vendos si ligj nga viti 1981 dhe është rinovuar çdo 4 vjetë. Norma evropiane përcakton në mënyrë të qëndrueshme datat e fillimit të periudhës së orës verore, ku akrepat lëvizin 60 minuta para dhe orës dimrore, kur ato shkojnë një orë pas. Për shkak të krizës energjetike viteve të fundit, shumë shtete po kërkojnë orën verore gjatë gjithë vitit. Lëvizja akrepave të orës si fenomen ndodh 2 herë në vit, të dielën e fundit në tetorin dhe të dielën e fundit të marsit, kohën kur ora shkon para. Kaç kishim për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.